Në vitin 1997, në varrezat e Shtrugës është zhbuluar varri i njërit prej bijve të Ismail Kemalit, Gjazim Bej Vlora. Atje ku prehen eshtrat e tij, është vënë një plak përkujtimore. Në qytetin e Shtrugës ka jetuar djali Ismail Kemalit, Gjazim Bej Vlora. Dhe kjo ka ndodhur nga viti 1936 deri në dimrin e vitit 53, kur ndroi jetë. Sipas dëshmive historike, Gjazim Bej Vlora ka qenë djali parafundit i Ismail Kemalit, edhe siç ka deklaruar në kujtimet e tij, në të gjitha çajaket diplomatike që ka patur, është shoqëruar nga Gjazimi dhe siç shprehet vetë Kemali për djalin e tij Gjazimin, ai ka qenë kujtesa e tij në tërë aktivitetet. Mësohet që se Gjazim Bej Vlora ka lindur në vitin 1870. Në vitin 1919 ai ishte helmuar së bashku me tatin, duke ngrënë dark në Itali. Ismail Kemali gjeti vdekje, tërsa Gjazimi mundi ta përballojë dhe të jetojë. Në vitin 1936, Gjazimi vjen në Shtrugë me një dokumentacion të pasur të qeverisë Ismail Kemali. Në moshën 66 vjeçare, martohet me Behije Sherif Maslafin, e dheja e një jetë Bejohorit, motra e të cilit ishte martuar me një tjetër djalë të Ismail Kemalit. Në vitin 1949, kur u prishën marrëdhëniet midis qeverisë shqiptare dhe asaj të Jugosllavisë, Gjazimi ngeli izoluar në Shtrugë. Shërbimet e fshetat policisë jugoslave i bën kontroll, duke i marrë dokumente të rëndësishme të shtetit shqiptar, të qeverisë Ismail Kemalit. Ndërsa një pjesë tjetër Gjazimi e kishte çuar në përmijtë e tij, edhe ende nuk dihet se ku ndodhen ato. Vdes në Shtrugë, në një anonimitet të plot në dimrin e vitit 53, duke lënë pas një dokumentacion të pasur dhe një bibliotekë shumë të madhe, ku përveç dokumenteve të qeverisë Vlorës, që ka konfiskuar policia fshet makedonase, fati dokumenteve tjera nuk dihet. Në vitin 97, shoqata e historianëve e zbuloi vendin ku ishte varrosur Gjazim Bej Vlora, edhe vetëm para pak kohësh, më 28 nëntor 2004, Forumi Intelektualve të Shtrugës arriti të rregulloj varrin dhe të vendos një plakë përkujtimore, duke nderuar atë për aktivitetin e tij patriotik. Kryetari i Forumit Intelektual të Shtrugës, Xhamil Hajredini, ka theksuar se me këtë pastruam ndërgjegjen ton prej shqiptari, që për shumë vjet për arsye objektive nuk e kemi ditur se në varrezat tona të Shtrugës prehen jo vetëm meshtrat e njërit nga djemt më të mirë të Ismail Kemalit, Gjazim Bej Vlora, por bashkë me të edhe një pjesë ndritur e historisë ton kombëtare, për të cilën ne jemi krenar. Disa nga shkrimet dhe flamuri ngritur në vitin 12, familje Gjazimit ja ka dorëzuar familje Smales. Me sa dim kjo, është familje politikanit dhe diplomatit Denko Maleski. Flamurin dhe disa fletushka i ka pasur në arkën e saj gjyshja e Denko Maleksit. Ky ishte reagimi i autorit Berberi në publikimin e tij te Forumi Shqiptar. Pas këtaj, askush nuk e di saksisht se çfarë ndodhi me pjesëtarët e familjes Vlora edhe dokumentacionin që ata ruanin. Enver Hoxha i përndoqi, i detyroi të largohen nga vendi tyre, për të cilin luftuan aq shumë, edhe ky e kishte një shpjegim. Emri Ismail Kemali do linte në hije çdo figur tjetër, aq më shumë komunistët që mbollën për çarjen mes shqiptarve dhe u lidhën me armiq qekullor të kombit ton. Edhe familja Denko Maleskit, ndoshta si shumë familje tjera, për të ruajtur karrierën politike në Jugosllavinë e Titos, i fshehen këto fakte, një lloj siç fshehin edhe identitetin e tyre kombëtar. Republika Artificiale e Makedonisë Titos u bë me pjesëtar të kombit serb, bullgar, shqiptar dhe vle. Më vonë hibridët formojnë një gjuhë kombë të ri të quajtur Makedon. Te din të gjithë përveç shqiptarve, sepse shqiptarët janë ata që njohin gjuhën dhe kombin Makedonas, duke i lënë anash shqiptarët e asimiluar. U bën mbi 100 vite që asnjë delegacion i Ministrisë Arsimit, Institutit Albanologjisë, kryetar ose kryeministër shqiptar, nuk vizitoi shtëpinë e alfabetit të manastirë, të paktën të pi një kafe për ndërt atyre burrave që na dhanë shkronjat shqipe. Shumë studiues, kryesisht historianët shqiptar, publikojnë mendimet e tyre lidhur me veprimtarinë e plakut të Vlorës, themeluesit të shtetit tonë. Pascal Milo, në bashkëbisedimin e tij me autorin Ilir Bushi, tekson faktin që plaku i Vlorës ka patur kundërshtar, edhe mes shqiptarëve, konkretisht Konicë, Nolin dhe motrat Kiriazi. Historia shqiptare këtyre 100 viteve të fundit, pra që nga periudha kur u krijua shteti, ka qenë një histori e trazuar, një histori me ulje ngritjet e saj. Kështu që progresi ka ardhur më tepër si rrjedhoje kalimit të viteve, sesa nga mirëqeverisje politikanëve. Gjithsesi, nuk duhet harrojmë se sot kemi një shtet 100 vjeçar. Historikisht,
politikat shqiptare, ashtu kanë qenë dhe politikanët vazhdojnë të shajnë njëri tjetrin. Duke lexuar akuzat e rënda të Fajkonicës apo Fanolit kundër Ismail Kemalit, apo duke lexuar vlerësimet negative të Krishtodakos për qeverisjen, ndjej një lloj pezmi. Gjithashtu ka sharje kundër Nolit, fyrje, denigrime, ka edhe përgjime dhe shpionime që i bënin Nolit në Amerikë, motrat Kiriazi. Atyre u kishin mbetur hatri se Ismail Kemali, kur erdhën në Shqipëri në vitin 13, ndofta kërkonin diçka më tepër prej tij, gjë që ai nuk pati mundësin t'u jepte. Dhe kur u kthyen nga Evropa në SBA, por edhe më vonë, në përfaqjet e gazetës Dielli janë vërsulur Ismail Kemalit me një gjuhë tepër agresive dhe armiqësore. Një pjesë tjetër mërgjimtar shqiptar me përfaqësues Krishtodakun e propozuan Ismail Kemalin si delegat në konferencën e paqes të Parisit në vitet 1920. Ismail Kemali u vu në qendër të kritikave nga Noli, sepse ky i fundit nuk donte që Ismail Kemali të ishte delegat. Noli kërkonte të shkonte vetë atje, por edhe Noli u pengua të shkonte në konferencën e Parisit, sepse ai akuzohej si spion grek dhe austriak nga Krishtodako dhe nga dy motrat Kiriazi, të cilat dërgonin departamentin e drejtësisë raporte kundër tij. Po kështu Fajkonica ka shkruar në departamentin e shtetit një letër tash për kundër Nolit. Pra, shqiptarët luftonin kundër njëri tjetrit edhe në një vend huaj. Për të mos folur këtu për personazhe të tjerë të jetës politike, që kanë pasur si synim kryesor të han kokën njëri tjetrit. Këtu përjashtohet natyrisht Esat Pashtoptani, që ishte modeli i njeriu të antikomtar, dhe që çdo gjë e bënte në funksion të pushtetit dhe parave. Ismail Kemali i qeverisi një vit e dy muaj vendin, dhe gjatë gjithë kësaj periudhe rreth 3 muaj ka qenë në Evropë, për të shkuar edhe në konferencën e Londrës. Pra, me pak fjalë, Ismail Kemali nuk kishte asnjë mundësi që të bënte më tepër se ç'bëri, për shkak të rrethanave. Madje duhet jemi shumë mirënjohës për atë që bëri dhe që ka vlera historike të mëdha. Ndërkaq sharjet e Konicës, Nolit, Dervishimës e Mitat Frashërit janë të pakuptimta. Ka qenë një situatë intrigash dhe sulmesh, pra pa shpine apo përballë. Sigurisht që Ismail Kemali ka patur edhe gabime, për shembull, në momentin e fundit, kur në vend që të mbështeste ardhjën e princ Vidit, u bashkua me rrymën pro-turke për një princ musliman. Një gabim tjetër ishte propozimi i tij për të bërë një ndarje në kantonet të Shqipërisë, në momentin kur po dështonte edhe princ Vidi, edhe kjo përbënte rrezik për ndarjen e Shqipërisë, sipas pretendimeve të vendeve fqinje. Por a i ka qenë konsekuent në vitet e fundit jetës tij, në çështjen e krimit rrethanave për shtuar atë çfarë mund të shtohej nga Shqipëria, dhe për të pasur një program kombëtar në përfundim të konfliktit. Faleminderit.